Elton Glava lindi në Vlorë në vitin 1974. Pas shembjes së regjimit komunist, në 92-shin ai shfrytëzoi mundësinë për të provuar një botë tjetër dhe si mira shqiptare emigroi drejt Italisë. Vitet e tij të para në Rom ishin shumë të vështira dhe Eltoni ka bërë shumë punë të ndryshme për të siguruar jetesën. Megjithatë, në vitin 2007, ai mori vendimin për t'u kushtuar fotografisë. I apasionuar pas fotografisë, ai përfundoi studimet për fotografi në Rom. Stili i tij fotografik është i përqendruar drejt reportazheve me tema sociale. Elton Glava është i vlerësuar me disa çmime kombëtare dhe ndërkombëtare. Kam ikur nga Shqipëria, nga them të drejtën nuk e mbaj mend asnjë, po mendoj ishte fundi i fundit i vitit 92, fillimi i vitit 93. Domethënë kam mbaruar shkollën e mesme në Vlorë në vitin 92 dhe nga fundi i vitit të 92-shit në fjalë kam ardhur në Itali. Pse? Para se situata në atë kohë ndryshoi shumë, unë në atë kohë të them të drejtën, duhet të veja në universitet, në Tiranë, po vendosja të ikja, do me atë, për të ikur, e kisha që dy vite më parë, do me dhe ndjeja këtë nuk ndjesha që i blokuar, plus mungonin shumë liri në Shqipëri në atë periudhë, kështu që vendosa edhe prindrit në atë kohë që punonin, domethënë edhe punë s'kishte më, kështu që nga një anë isha i detyruar, nga një anë dëshiroja vetë të ikja, të eksploroja diçka tjetër. Ka qenë të vështira për faktin se kur unë isha nga Vlora, kam ardhur këtu në Itali me një peshkareç, me një peshkimi. Dhe ditët e para kam ndenjur në Brindisi, kam ndenjur në Brindisi për një javë, të thëmë të drejtën në isha drejtuar për të ardhë në Romë për në një javë, se takova një shok nga Vlora që jetonte në Brindisi. Dhe po shqipoja, a ja vlente të qëndroj aty, apo jo, po edhe ky shoku në atë kohë ishte një disa kushte të mjerushme në atë kohë, kështu që vendosa të vje në Romë. Erdhe në Romë edhe takova disa shok të tjerë nga Vlora, e thëmë drejtë nga ardhur në Romë, këte mbaj mënd shumë nga ardhur në Romë, që ishte një ditë e shtunë, dhe të martën isha direkt në punë. Që të hënën fillova të lëvizja për të parë, për të gjetur në një punë. Dhe faktikisht gjeta punë, po ishte një punë kaq e rëndë. Punoja në ndërtim. Dhe ishin ditët e para të mia të punës në jetën time, të them të drejtën. Dhe jam lodhur aq shumë sa që thash, okay, unë s'kam marrë për lënë kohë këtë, jo për gjë për këta që bëjnë punojnë si murator, po ishte një moment që po bëj një çati e kësaj ndërtese dhe kur bëhet kjo gjë, do më dhëmë duhet bërë beton gjithë kohës, pa pushim. Dhe unë që dytitët e para, do më dhëmë, okej, nuk kam marrë për të në Itali. Dhe pasaj vendosa, pasaj gjeta një pun tjetër, që ishte si ndimës pizzajol, dhe bëra për disa vjetë. Kanë qenë qikë të vuajtura, të dreze, edhe pa mbështetje, edhe pa mundësit. Kështu që, po, kur gjeta punë, pasaj fillova të jetoja me shoqërin, në fillimisht, sepse fillimisht isha pa dokumenta, deri në vitin 94, pasaj në 94 mora dokumentin, dhe pasaj me fillova mora shpintinë, fillova të kryoja një jetë këtu në Itali. Sakrificat janë ato, sidomos ato fillestare, se kur
kur erdha që nga Shqipëria, domethënë nuk erdha se kisha xhepat plot me lekë, se mundësit nuk kishin. Kështu që ndonjëherë sakrifica ishte edhe te buka i gojës, që që të një nga Vlora. Edhe, e më thënë, puna e rëndë, fillimisht gjithë kërkesa për të kushtuar diçka, për të, jo vetëm për të ushqyer këtu, po ndërkohë edhe për të ndihmuar në Shqipëri. Kështu që më kujtoj kështu si vite, domethënë biles të tendencë, kam tendencën t'i haroj ato më shumë ato vitet e para. Bëra vitin e parë në Rom, në 93, pastaj në 94, në vitin 94 kam jetuar një vit në Fiorentino të Frosinones. Edhe atje ndjeva shumë këtë lloj, duhet të them diskriminimi, po këtë lloj shikimi që njerëzit i jepin. Në atë periudhë punoja, edhe kur thesha nga puna, normalisht shkoja në bar për të pirë një kafe, për të pirë një birë, edhe mbaj akoma mend ato shikimet e njerëzve të çuditshme, sikur kishte arritur në një alien, po jo, si isha vetëm unë, ishte një komunitet shqiptar, të themi të drejtën. Po, kjo për shumë vite, të themi të drejtën, në Itali është ndjerë shumë kjo, se edhe ne kemi bërë diçka në shqiptarë, nuk kemi edhe ne pa faj. Po, varet edhe nga personat që frekuenton, nga ideja që ke, që do, që ndjek për të integruar, se e baza e gjitha është të integrimi. Me shoqërin që kisha, do më thënë, që kisha gjetur, që kisha bërë ndërko, nuk e ndjeja shumë. Po, normalisht, u thuaj e njerëz dhe jam shqiptar, e të shikonin që më ndryshe. Kurse sot, kjo kanë një zhdukur, do më thënë, ndoshta italianët kanë gjetur një, ndo një popullësi tjetër, për të parë që kështu të çuditshëm në Itali. Para viteve 2000, vllai më dhuroi një makinë fotografike. Vllai ka jetuar për disa vite në Greqi, pastaj në Itali, në Londër, e më kishte dërguar një makinë fotografike. Dhe që ishte normalisht në atë periudhë ishte akoma me filma, sepse digitali, makinat fotografike digitale akoma nuk ishin futur me një lloj cilësie shumë të mirë. Dhe bëja fotografi dhe po pa i kushtuar në një vëmendje të veçantë. Në një periudhë mbas 2005-s vurarese rreth meje e paka shumë ambienti ishin fotograf, njerëz që kishin të bënin me kulturën, me artin, si kinema, pikturë dhe fotografi, regji, kështu që vendosa, okej, vendosa të filloj studimet për fotografinë. Fillova në vitin 2007, mbarova, bëra një tërëvjeçare këtu në Rom, që e Skuola Romana di Fotografia e Cinema, dhe i rëndësishëm që për mua viti i fundit i kësaj shkolle, ku një gjithmonë të vendosa të përkushtojmë sa më shumë këti arti. Projekti parë, do më thëmë, që zhvillova ishte kur po bëja shkollë, po vazhdoja shkollën, po vitin e fundit të shkollës, ndërkohë që po punoja si fotograf për një shoqat integruse që laborante, që punonte për popullsinë në Rom, në Itali ndodhi tërmeti i Aquilas në vitin 2009. Atër vendosa të shkoja e të shikoja çfarë bëj. Është një projekt që
vetëm kur ndodhi tërmeti, ndonjë 2-3 ditë në Akuila dhe në vendet përreth Akuilës, duke fotografuar, po të më të drejtën në atë periudhë nga la pata një qik shok, kur i thënë se sepse të fotografosh një situatë të tillë nuk është edhe aq e lehtë. Do të thënë, duhet të ndash shik veten tënde si fotograf edhe veten tënde si njeri. Dhe kur je atje edhe fotografon, ndërkohë ke një nën që dridhet e qan edhe thot shpresoj që të jetë gjallë, të thënë të drejtën, më bën qik me dyshim edhe për çfarë po bëje, edhe çfarë kërkoja unë nga fotografia. Kështu që për një periudhë ndalova të fotografuari, sidomos në Akuila, po edhe vazhdova më vonë, nga, domethënë, kjo ndodhi në prill, vazhdova në qeshor kur popullsia ishte shpërgullur në përpenda dhe fillova të tregoja pak a shumë, jo vetëm tërmetin si event, po dhe jetën, domethënë, vazhdimësinë e jetës mbas tërmetit. Dhe ky shkoi në ekspozit, them të drejtën, ky si projekt në gjithmonë këtu në Rom. Dhe u pëlqyen, ndërsa projekti i parë që kam bërë në Shqipëri është gjithmonë në vitin 2009, me fillova në Bear, domethënë një nga kthimet në Shqipëri, në një spital psikiatrik që është në Vlorë, Ali Mihali. Edhe ky projekt shkoi, ka vajtur në ekspozitë, është ekspozuar këtu në Rom, në disa raste. Kurse çmimet, dhe të thënë të drejtën, çmimet i kanë fituar me një punë që kanë zhvilluar në Buqiz. Në Buqiz është një projekt që është bërë libër, po a tregoj, jo për të bërë reklam, po... që zhvillova nga vitin 2013 deri në vitin 2017, fundi vitin 2017, fillimi 2018. Është një projekt që fitoi çmimin e partu në Rom, të dytin në Foligno, ka fituar disa çmime këtu në Itali. Ka qenë edhe ekspozuar në Rom, në Milano, në Lecce, po edhe në Shqipëri, në Shkodër, në vitin e kaluar. Këtë vit doli si Covidi. Ere fundit që kam qenë, ka qenë në janar të 2020. Po zakonisht, varet edhe nëse punoj nga ana fotografike atje në Shqipëri, po zakonisht një 3-4 herë në vit kthehem. Përveç prindërve dhe nipit, më mungon deti, më mungon ajo, biles edhe këtu në Rom, kur ndonjëherë ndjej atë mungesën e erës së detit, edhe dal shpesh thjesht vetëm për të marrë çka ajrin e detit, me fjalë, për të ndonjë, për të qenë më afër me vetëlindjen. Plus shoqëri, insomma, disa situata që gën njoje në Shkodër, në Buqiz, në Vlorë, në Tiranë. Tani jam në një pik, të them të drejtën, që për mua deri para disa vitesh thosha me vete, po si jam mas mish, si jam mas peshk, në kuptimin që si jam mas shqiptar, si jam mas italian, se po ben gati edhe 30 vjet që jam largë nga Shqipëria. Po ishte një gjë e gabuar, është një gjë e gabuar ky lloj mendimi, se varet se si e percepton e se si predisponohesh për ta marrë, se mund të jesh mish e mund të jesh peshk. Jo e kundërta, as mish, as peshk. Kështu që, domethënë, kërkoj, domethënë, ka gjëra të mira e të bukura
që më pëlqejnë këtu, kam shumë, kam shoqërinë, kam bashkëjetoj, kam kam shtëpinë këtu në Romë, domethënë kam po edhe në Shqipëri është ajo pjesa tjetër që përveç vendi i lindjes është pjesa e njerëzve të afërmë që të mungon eventeve që humbet ndonjëherë. Është ajo mënyra e lehtë të qenit shqiptar, që qohesh, okay, dhe pi një kafe me relax, të shkëmbej dy muhabete me njerëzit që duhet të më referotu e tjera. Janë disa të thëmë të drejtën, njeri ishte një projekt që ka dalë edhe ky si libër që për Kararën. Karara është një vend paka shumë në Toskana të Italisë, ku ka shumë nga këto kavat e mermerit. Është një projekt që kam filluar dhe një pjesë biles është publikuar si libër, po është një projekt që vazhdon, do jetë një gjatë dhe paka shumë si projekti buqizës në një lloj, në një farë mënyre. Po vazhdoj ndërko që në erdi kjo pandemi, po zhvillon një projekt më intim që ka të bëj me të parit brënda vetës timës. Në festivalin e kinemas shqiptare, që bërë këtu në Itali, kjo është edicioni i dytë, u hapë me një video që kisha bërë për kineman shqiptare gjatë kohës e komunizmit. Është një projekt që akoma nuk është online, sepse po kërkoj të prezentoj në disa konkurse, po që më thonë ka qenë ekspozit në Shkodër, vjetë në rasin e një rezidence që bëmë me Art House në Shkodër dhe në bashkëpunim me Muzeum Marubi, dhe ka qenë në ekspozit edhe atje.